më tepër se sa është dashur. Për arsye se siç e thashë është një kundërshtar për ta marrur me shumë seriozitet dhe padyshim që është një njerëz qëndrueshëm. Po qëndrueshëm edhe kish lëvizje të papritura të cilat pikërisht prap bokson në krahun e kundër dhe është shumë i papërshtatshëm për mua. Kjo është ai me çak respektin që shpreh ndaj Juve, shpreh edhe dëshirën që ket një revansh në jetë të ardhme. Në fakt për mua s'do kundërshtar. Nëse un dhe kthejmë dhe jam një revansh është për mua një humbje kohë për arsye se unë e shikoj përpara dhe unë duhet t'i afrojmë qëllimeve mia, qëllimeve që po synoj të synimet e mia, planet e mia janë që po kse për titull të kampionit të botës në këtë vit dhe kjo ishtë një etapë shumë rëndësishme për mua. Më thonë që kushtë me çdo kusht ta fitoj dhe si që thash për këtë arsye dhe nuk rrezikova të bëj ndoshta më tepër spektakël se në peshën tim është një gabim i vogël dhe të kushton gjithë mund të kushton edhe gjithë karriera, kështu që si që thash nga fillimi doja të shkoj me hapa më të sigurta, mos me rreziku dhe me kalu me sukses këtë ndeshje. Cila është rruga deri te meçi i fundit për titull kampionit botëror? Tani mund t'ju them sinqerisht dhe me shumë seriozitet që mbas kësaj etape që kalova sot jam shumë pranë realizimit të ëndrrës time dhe shpresoj dhe besoj që së shpejti do të jem sfidues. Sa ndeshje kualifikuese ju duan juve për marrëdhënie? Po ndoshta në muajt në vim do të boksoj për një ndoshta edhe një ndeshje eliminatore dhe mbas dy ndeshje besoj që është kohë që të jem sfiduesi i kampionit botës. Sonte të ka pasi numër shumë të madhë bashkëllëtarëve që dhe të ishin ardhën për kralje me juj dhe gjithë jo ndarë shumë të knaqër me fitorën e juj dhe bas bisedave që i kemë bërë me tate në gashën që vazhdimisht janë në për kralje në juj, kishtë që kishin ardhën nga Zvicëra, nga Hamburgu, nga Mineni, nga shumë qytetet Gjermanisë, shtetet tjera për rëndë. Kjo them sinqerisht dhe me shumë seriozitet, do më thonë, tifozët shqiptarë janë ato që mua më japin kurajë dhe më japin shumë mbështetje dhe forcë që unë të jem sot ku jam këtu. Dhe unë me krenarinë më të madhe mundohem që t'ju rikthej gjithmonë me një fitore dhe me rritjen e vlerëve të gjithë trojëve dhe të kombit shqiptar. Thonë, kjo është ajo që unë tentoj dhe luftoj dhe do të bëj gjithmonë që të mos ta ulim flamurin kombëtar. Përveç bashkëllëtarëve, ne patëm rastin bisedojmë edhe me disa Gjerman, që të shkojnë shumë konsiderat për ty, për stilin e jujt boksimit, po dhe për sjellet e juja që i keni shumë njerëzore dhe shprejnë një modesti gjatë komunikimit me njerëz edhe gjatë paraqitjeve tuja për opinion. Për mua, modestia është edhe që i rritë vlerat një individi, kështë që nuk kam sepse mos jem modest, më thonë jam njëri thjesht si janë të gjithë tjerit, dhe s'kam asgjë më tepër se dikush tjetër, kështu që jam njëri shumë i thjesht, dhe e respektoj çdo kënd që ka dëshirë të më flasë, por nuk jam domethënë nga ato që fillon dhe fluturon, domethënë është sinqeriteti dhe serioziteti dhe modestia janë ato gjëja që mi ka falur Zoti, familja ime, nuk jam nga ato që themi... Kanë mendën e madhe. Absolut. Dhe një diçka duhet pa tjetër me e ce këtu, që atë gjithë këto servitje që kam bërë në jashtë Zvicrës, kanë qenë një bashkëdhëtar nga Struga, Qollaku AG, i cili ka përkrau, jashtë zakonisht, dhe më thonë, kemi pas një marveshje, dhe më thonë, për gjatë servitjeve, dhe më thonë, jashtë shteti që e kam bërë, dhe më thonë, ka një kostet jashtë zakonisht të madhe, Zoti Qollaku shprehu dëshirë me të mecim më të madhe të më mbështes gjatë gjithë, dhe më thonë, në muajt në vijim, një kosisht dhe një kompani tjetër, Arifi GmbH, edhe ato u shprehen shumë gatshëm dhe me kënaqësinë më të madhe më kanë mbështetur edhe ato nga Zvicra, bile sonte ishin edhe prezent këtu në Berlin, ishte me të vërtetë një mbështetje
morale jashtëzakonshme këtyre njerëzve. Kështu që duhet t'i falenderoj ato dhe të gjithë tifozët shqiptar të cilët kishin udhëtuar nga disa shtete të Europës dhe sinqerisht janë këto emocione që duhet të përqendrohesh ti bash në kontroll se kur shikon njerëzit me kënaqësinë më të madhe duan të më mbështesin të njëjtën gjë duhet t'ju bëj edhe unë. Që dhuroj një fitore dhe për këtë arsye jam gjithmonë pak më i kujdesshëm dhe më rezervë në ndeshje. Gjatë bisedës me bashkëtarët tashmë se ndin kënaqësi që ju përkrahin juve, po jo vetëm juve dhe sportistë tjerë shqiptar, se ju me punën e juj, me kontributin e juj, me suksesit e juja, po ju bonin derë aty në edhe kombit shqiptarën për gjësi. Kjo është gjëja më e vogël që mund të bëj për kombin tim, kështu që faktikisht edhe pse kam pasur mundësi që do më dosha nga gjërat materiale të jenë gjërat pak më në rregull, mirë po flamuri kombëtar me shekuj është vaditur me gjak shqiptarin. Dhe sinqerisht është ai pikërisht ai flamur që m'jep motivacion, kurajo, forcë, vendosmëri që të rezistoj dhe të përballoj çdo njeri që është para meje, kështu që ju premtoj të gjithë shqiptarët anën mban botë do të bëj çmos që të jem kampion i parë i botës në shqiptar, në flamurin shqiptar në gjithë trojet shqiptare. Shumica bashkëbiseduesve pas fitores së Nuri Seferit thonin se deri ka fundi i vitit Nuriu do të ndeshet me 12 herë kampionin botëror Marko Hug. Takimi i tyre ndodhi po në këtë mbrëmje, por në mënyrë shoqërore. Pas të mbjellën së të mboksu, për shtë mboksu së mbjellës të në tria, pas të ngojt me e gjerë. Me knaci kam ardhur sonte të shikoj këtë mesh të Seferit. Unë kam boksuar kundër ti para 7-8 viteve. Jam çuditur kur kam kuptuar se do të lufton kundër një kundërshtari as të fort, sepse kundërshtari i ti ka qenë sfidua si kampionit botëror. Me gjithat, Nuriu në meqen e sontëm ka boksuar shumë mirë dhe kam krijuar respekt të madhë për ta. Boksu Nuri se ta kim jakim qëvek. Ali, kako sem vidio danas, mnogo je dobro boksovo i svaka mu čast, skidam kapu kako je boksu i super pobedio. Fitoria e Nuriut krijoi kënaqësi të dyfisht, sepse u takuan edhe prindrit e dy kampionëve, baba i Nuri Seferit dhe baba i Muhamerit, Rasim Hukic, i cili kohë të gjatë nuk e kishte folur gjuhën shqipe. Ai shprehu kënaqësinë me rastin e fitores së Nuriut dhe me fjalë të bukura shqipe, nga malësia e plaves dhe gucis, të cilat nuk i kishte folur dekada me radhë, ju uroi atij këtë fitore. Kjo mbrëmje do të jetë mbrëmja e paharuar e jemja që na takoi rasti me fëmijët tonë dhe me juve. Bravo kjo. Kjo është një kënaqësi edhe do të falenderoj edhe inshallah do rasti që na takojnë më shumë. Se unë e vetën teme i falenderoj të gjithë shoqërinë, rrethin që na bodën një thirrje edhe u takuam në këtu me fëmijët tonë edhe u takuam fëmijët tonë. Kjo është një lumturi për gjithë se në jene një gjoko dhe një të aditë. Unë ime me të bojë zmetë që djarit ka fitua sonë të... Falimderit shumë, të rindera me gjithë juve. Inshallah, inshallah me ju bashkë. Shumë falimderit që jem taku kështu e me mu njoftuem, mu me beseduem, po. Me festuem pashtë. Po, me festuem. Me gjithë që ka kalu kohë që ju keni ndru vende shumë, prej ardhe në keni prej plave, prej gusie, prej martinave kemi ndëgjuar shto. Po, qashtu. A mund të thush? Roja e jone është... Na jena dëshej plavit e gusinjës. Këtë mitë, jonë ndërshej plavit e gusinës aty fshatë Martinovic të tiret.
ate i kanë ardhë. Nuk dihet kur kanë ardhë. Moti kanë ardhë në Sanxhaka atje. Na kem rrua atje një fshat Ugla thiret. Na jem pej Ugli. Aty fshatit tem kanë folë shqip 80%. Muhabet kanë bo, bo shashe, mas, ta plej, bëti muhabet shqip kanë bo. Kanë pa shqeve, që baba e nona bëti kërë në shqip, në shpi. Po dhe ju për fletë dhe shumë bukur për fletë? Wallahi, me të kalëzua dogri, nare edhe s'kem guzua me folë, adi, ta mos na kanë lonë, s'kem guzua beso me fosit, atje, kur kem shkuar në shkollë, atje, shkollave, me të kalëzua dogri, na e kem pajtë që vladin të mi, din shqip tonë, edhe një patë e mi, e thmi e mi, bashkë, se shoqe e me nuk dinë. Shqipe, qashtu, ali, qka me bon, bohet mirë i shala, e kom qef që jem, qemi taku, që jem bashkë edhe, kom qef mu taku me shqiptarë të mona veso. Allah, e qashtu, shumë, e. Patot Gjakulli, njerin dër përkrajësit të Nuriut dhe gjithashtu Miki Mir i Muhamerit, i kaftuar në njerin nga tri restoranet e ti, Novo Mario, a i thot se ndje knaci kur ka mundësi ti përkrajës sportistës shqiptar dhe beson që së shpejti Muhamer Kukic, 12 herë kampion bote, në njerën nga ndeshit e arshme, do të mbrojnë gjyrat e flamurit këmbëtar. Kurti është ambasadori maj malë që ka mundët me pos një shtetë. Sportistët shqiptar jenë ata që po japin kontribut të madhë për imazhin e shqiptarve dhe janë ambasadorët më të mirë për popullin shqiptar e sidomos për shtetin e ri të Kosovës.